Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Më do qejfi, ja si qëndron e vërteta e lidhjes së Eglit me instruktorin e palestrës. Së fundmi, në rrjetet sociale po qarkullojnë spekulime se Egli Tako është në një lidhje me Mario Oldashin, një instruktor palestre, duke lënë të kuptohet se ai mund të jetë partneri i saj jashtë shtëpisë. Por e vërteta është krejt ndryshe. Mario dhe Egli janë vetëm miq, dhe ai është thjesht instruktori i saj ku ajo stërvitet. Aludimet për një romancë mes tyre nuk janë të reja, pasi një situatë ngjashme ka ndodhur edhe pas ndarjes së saj me Olsin. Aso kohe, Egli reagoi ashpër ndaj lajmeve duke shkruar: "Si drejt që jeni kaq të pangopur, kaq të pacip dhe të këqinj." Ajo theksoi se është absurde të mos mund të kesh një mik të ngushtë në rrethin shoqëror pa u aluduar për një lidhje romantike. Ajo tregonte aso kohe: "Në atë video mund të ishte kunati im, mund të ishte shoku im, mund të ishte vllai im, djali tezes, apo çdo mashkull tjetër që më do qefi të mbaj në rrethin tim shoqëror dhe ndihem mirë që i kam pranë. Ju ku i keni faktet që vendosni tituj kaq të ulët? Sepse nuk e keni bërë vetëm me mua, por edhe me të tjerë. Apo mjafton të mbushni faqet me lajme? Po se çfarë shkruan s'ka rëndësi." Ajo përmbylli reagimin e saj me një mesazh të fortë për ata që bëjnë këto aludime. Uroj që çdo mashkull që keni në jetë, që tek babai juaj, t'ju a bëjnë për burr, që ta kuptoni se sa rëndon. Na lini të lirë të kemi shoqëri. Shqipëria e qelbur. Ky ishte reagimi që ajo bëri aso kohe kur u spekulua për një lidhje me instruktorin.